Kryetari i BDI-s, Ali Ahmeti, ka thirrur mbledhjet të përgjithshme të partisë sonte në Gostivar. Ende pa filluar ky takim, reaguan nga koalicioni Vlen. Zëdhënës i Lëvizjes Demokratike, Fari Hiseni, tha se Bashkimi Demokratik për Integrim duhet ju përgjigjet qytetarëve pse i ofroi Kristian Mickoski të bëjnë pjesë e qeverisë me 4 ministra, pa krye parlamentar dhe me garanci për mbështetje të kandidatëve Maqedonas në Kërçovë dhe Srug për zgjedhjet e ardhshme komunale vitin tjetër. Ne si koalicion Vlen e ftojmë Ali Ahmetin që sonte ta shfrytëzoi tubimin partiak në Gostivar dhe t'i përgjigjet qytetarëve pse i ofroi Kristian Mickoskit të bëhen pjesë e qeverisë në vend të koalicionit Vlen me 4 ministri pa krye parlamentar, bashkë me garancë që në zgjedhjet komunale vitin e ardhshëm do të angazhohen që kandidatët Maqedonas të bëhen kryetar komunash në Srug dhe Kërçovë. Nga BDI këto pohime i quajtën në shpifje skandaloze dhe të papranueshme. Nga kjo parti thonë se argatët e Mickoskit po përgadisin opinionin publik për t'i dhonë vëmëros edhe komunën e Kërçovës dhe Strugës. Pas instalimit të vazalitetit të turpshëm ndaj vëmërot të pëmënes, të refuzuarit e shqiptarëve e të përzgjedhurit e Mickoskit, pas i adorzuan Ministrinë e Marrëveshjes së Ohrit Stojlkovicit të Putinit dhe Dimovit të Dzingos, pas zëvendësimit të çdo gjëje shqiptare me maqedonase dhe uljes së përfasimit të drejt për 5% me një aktvendim të papresedent, tashmë filluan të përgatisin opinionin publik për të dhënë Kërçovën dhe Strugën. Këtu i keni kaluar vijat e kuqe dhe do të përballeni me rezistencën e popullit dhe të çdo shqiptari. Për mbledhjen e BDI-s më herët ka komentuar edhe kryetari i BES-s Bilal Kasami. Një shok më tha me shaka, tha, a thua po kanë thirrë një mbledhje për t'i para, i kanë në numër, sepse po marrin informata të përditshme që njerëzit po ju largohen, po e shohim që është një organizim partiak, nuk është i koalicionit, siç duket veçmë dal nga dal njerëzit që janë antara po pjesë e strukturave të koalicionit, të frontit të tyre po shpërbahen dhe po nisin komunikimet me partitë të qeverisë për të qenë në një formë apo tjetër pjesë e, më thonë, qeverisë. Ndryshe, mbledhja integristëve është thirrur për në orën 19:00 në sallën e sportit në Gostivar, ku të ftuar janë këshillët vendor, degët dhe forumi rinor, por edhe organet partiake në nivelin qendror të BDI-së.